Kryesia bashkisë lokale Rainc ka aprovuar iniciativat e parashtruara nga banorët që llogariten prioritet për vitin 2020. Sipas drejtuesve të bashkisë lokale, kërkesa e tyre është hapja një poste tek objekti shumë funksional dhe hapja një banatore tek hapësira e ambulantës. Në këndvledhje, antarët prezent dhe kryesi kanë bërë edhe deponimin e kërkesës së bashkisë lokale Rainc pranë shoqatës Rainca me Selinë Zvicër për akomodimin e shumës prej 2500 frangrave për caktimin e punëtorit për mirëmbajtjen e hapësirave publike në Rainc.